Nga 19 koriku, Fadona Erizi është raportuar si vrarë në Serbi, por trupi i tij ende nuk është kthyer në vendlindje. Sipas avokatit në familjen Erizi, Gengjeni, shteti i Serbisë mund të ketë kërkesë re për ekstradimin e Ertan Erizit, vllait e Fadonit në këmbim të tij, mirëpo sipas njëjeve të ligjit, kjo nuk duhet të pranohet pasi Ertani atje mund ndënohet me burgim të përjetshëm. Kanë kaluar më shumë se 2 javë që kur Fadona Erizi u vra në Serbi, e trupi i tij ende nuk është ekstraduar në Kosovë. Pas dërgesës së pështymës së nënës di, aktualisht nuk ka asnjë informacë sa do të zgjasë verifikimi. E njëra nga kërkesat e reja të autoriteteve serbe mund të jetë ekstradimi i vllait të tij, Ertanit, sipas avokatit familjes Erizi, Gengjini. Avokati thotë se janë të shqetësuar, mirë poshton se Ertani do të vinë në Kosovë dhe nëse trupi i Fatonit do të kthehet. Gjini thotë se përveç se fakturën ndërkombëtare në këtë gjë duhet ndikojë dhe shteti i Shqipërisë, por avokati Naim Rudari tregon arsyet sepse shteti shqiptar nuk mund të ketë ndikim në këtë çështje. Rudari thotë se në asnjë formë Ertani nuk duhet dorëzohet në shtetin serb, pasi që mund dënohet me burgim të përjetshëm. Televizioni ka kërkuar sqarime për rastin dhe nga institucionet e Kosovës, më saktësisht Ministria e Punëve të Jashtme dhe Diasporës, mirëpo të njëjtit, nuk kanë kthyer përgjigje.